Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka shpallur të pavlefshme zgjedhjet e pjesëshme lokale në komunën e Shales në Shkodër. Tre ditë pasi u bllokua procesi votimit për zgjedhjet në këtë komunë, KQZ i shpalli të pavlefshme zgjedhjet në 6 qendra votimi në këtë njësi vendore. Ndërkaq, edhe ky vendim ka ngjallur debat mes përfaqësuesve të partive politike në komision, pasi sipas opozitës ishte mungesa e marrjes së masave nga ana e KQZ-s për administrimin e këtij procesi që ecoi në mosmbajtjen e zgjedhjeve. Për këtë çështje Kryetari i KQZ-s Arben Ristani tha se ishin komisioneret e majt, ata që kishin shumicën atje dhe që e bllokuan procesin. Mbasi prodhuat vula, emëruat katër komisioner, ju vuri shtetin në dispozicion helikopterët dhe ju me paaftësinë tuaj nuk i realizuat dot zgjedhjet në Shkodër. Pra, kjo pavlefshmëri në Shkodër ka ardhur pikërisht nga ju, nga paaftësia që ju keni pasur, pasi ju keni pasur dispozicion të shtetin, të mjetet. KZZ-ja me shumicë socialiste bllokoi zhvillimin e zgjedhjeve atje. Nuk e mori komisionerët e qendrave të votimit deri në orën 11 të natës të ditës së shtunë, ndërkohë që të nesmen duhet të hapeshin qendrat e votimit. Dhe Partia Socialiste bllokoi nëpërmjet shumicës së saj në KZZ, bllokoi ngritjen e komisioneve të qendrave të votimit. Dielën e 31 korrikut u mbajtën zgjedhjet e pjesëshme lokale në 9 komuna, ndërsa në komunën e Shales nuk u bë i mundur ky proces për shkak të bllokimit në momentet e fundit. Gjithsesi, ende nuk dihet se kur do të mbahen zgjedhjet për këtë njësi, për të finalizuar në këtë mënyrë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve lokale në vend.